Të nisëshin këto takime, deklarimi Kurtit ka ardhur pas një sër takimesh pra me zyrtar të shtetit të Maqedonisë së Veriut, përfshirë edhe atë me kryetaren e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Sot ditën e filluam me një kafe mëngjesi me Ali Ahmetin, kryetaren e Bashkimit Demokratik për Integrim, pastaj me Kryeministrin e Republikës Maqedonisë së Veriut Kovacevski dhe tash edhe me emisorin e posaçëm për Ballkanin dhe jo vetëm, zotin Escobar nga State Parlament Amerikan. Nga këtu do të shkoj për takim me presidentin Kontarovski, dhe më pastaj kemi takime bilaterale me ndërmjetësit evropian, përkësisht me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për politikë jashtme dhe siguri Josep Borrell, dhe emisorin e tij special për Ballkan dhe dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, që i paraprin takimit bilateral. Liçeni i Ohrit është liçe tektonik, mirë po është vendi i qetë dhe bukur, si që po është në gjithë që që jenë këtu. Unë jam optimist, jam i vëmendshëm dhe du të bëjmë më të mirën për Republikën e Kosovës, kushtet për shmërin, sovranitetin, integritetin territorial, interesin publik dhe të popullit, për të gjithë qytetarët pa dallim, sepse unë jam kryeministër i Republikës i të gjithë. Sot ditën e filluam me një... E kemi parë pra këtë deklarim të kryeministrit Kurti në orët e hershme të paraditës së sotme, para se të nisëshin takimet e ndara të ti me emisarët evropian, ndërko nga qeveria Kosovës më njoftojnë se realisht ende nuk ka nisur takimi trepalësh, zëdhën se për parim kryeziu ka konfirmuar se pritë së shpeti të filloj takimi trepalësh, por që ende Kurti dhe Vuqesh nuk janë ullur për balë njëri tjetërit në ishë rezidencën e Titos në Ohër të Maqedonisë së Veriut, pra atje ku do të zhvillohet.